Krahas e Martaneshit, qendra e qytetit, zona qendrore, një prej krajinave më të izoluara, më të thella dhe më të shtrira të Shqipërisë. Rreth 150 km², ndërkohë një popullat prej rreth 2300 banorësh së bashku me fshatrat përreth që kanë mbetur nga rreth 13.000 banorë që ka qenë rreth vitit 1990, kur ishte një nga qendrat e rëndësishme të industrisë së kromit. Qyteti ruan të gjithë formën që ka pasur në vitet kur është ndërtuar, me pjesën e hotelit, me pjesën administrative, me pjesën e kinemas që është kjo e verdha, më pas është një tjetër godin industriale dhe pasaj është shkolla. E gjithë zona rrethohet nga male, shihni pjesën e maleve dhe të pishave. Është bora ndoshta jo aq e thellë, po deri 20-30 cm besoj është. Zona sot jeton vetëm me minierën e kromit, me minerat e kromit, dhe është shumë më afër sa ka qenë parë. Sot për të ardhur deri këtu nuk duhet më shumë se sa 1 orë e gjys nga rruga e Arbrit përpara se të hysh në Bulqiz dhe vijon në drejtim të Krastës. Po vazhdoi udhëtimin në një nga zonat në thellësi të një prej zonave më të izoluara të Shqipërisë, Krahas e Martaneshit.